Në mbledhjen e fundit të Komitetit Ekzekutiv të FSHF-s, një nga vendimet e miratuara ishte edhe ai i krijimit të kursit të drejtorit teknik. Një kurs rrisi që do të organizohet duke nisur nga muaji qershor nga Departamenti i Edukimit dhe Drejtoria Teknike në FSHF. Ashtu sikurse edhe kurset e tjera të organizuara nga FSHF, qëllimi është të rritet niveli i profesionistëve që punojnë pranë klubeve shqiptare, të kësaj të rritet edhe niveli i futbollit shqiptar. Kur kam ardhur në Shqipëri, presidenti i FSHF-s më kërkoi që të ndërtojmë një figurë që të drejtoj akademitë e klubeve tona. Dhe kështu pas një viti pune kemi nduar së bashku me bashkëpunëtorët e mi të kryojmë figurën e ashtu quajtur drejtori teknik i akademive. Ne kemi kryuar kursin e dedikuar për këtë figurë. Një kurs shumë specifik që do të zgjas 8 muaj dhe do të kryoj brënda një rrugë teknike një figurë që mund të drejtoj trenerët përmes një metodologjie, strategjie dhe filozofie për të ndërtuar një talent të ri. Personat që mund të marrin pjesë në këtë kurs do të jenë ata të cilët janë të pajisur me një licencë UEFA Pro ose një licencë UEFA A, sepse bazat do të jenë të mira, do të kenë një uri të dhura. Për këtë arsye kemi menduar që të kryojmë këtë kurs për ata të cilët kanë tashmë një licencë futbolli me disa një uri. Roberto Samaden do të japë leksione mbi mënyrën se si duhet të organizohet një akademi e të rinjve ndërsa Stefano Bona Corso do të zbres në fush dhe do të demonstrojë se si duhet të trajnohen fëmijët nga mosha 6 deri në 12 vjeç.